në Prishtinë shes restoran lokal midis Ulpianës. Prej këtujt ja fillon pamja shumë e mirë e rregullume e ndreçne për miska lokale i regjistrum sikur restoran. I regjistrum restoran, falni, jo sikur të është një depo e voskël për bebi karoca. Këtu e keni pra dy WC për mashqi dhe për femna. Normal këtu kjo punon. E keni këtena, pastaj restorani është me 2, 4, 6, 8, 10, 12 karika, edhe jashtë ka 12 tavolina, edhe jashtë mundësia edhe për një 12 tavolina në atë bache. Përshëndetje, Idiri. Përshëndetje, përshëndetje. Po keni punë. Kuzhina është me enda. Kuzhina e bukur. Pra, restorani me specialitete mirat, mjaftushme, nuk është ventilimi punon, çmimi 199.000 euro, 044-200-4-3.